Zonja dhe zotrin, ju përshëndes. Sot janë intervistuar prokurorët e tjerë kandidat për njësinë antikorupcion SPAK. Sot paraqitet gjithashtu edhe kreu i organit akuzës në kryeqytet Elisabeta Imera. I kjo njësi speciale pritet bëhet funksionale shumë shpejt. Fix fare denoncoi një histori tronditse, një 18 vjeçare rrëfeu dhe më pas dokumentoi me zë dhe figurë incestin në familje. Babai i monstër abuzonte me të seksualisht prej 3 vjetësh dhe dhunonte që të mos tregonte. Vajza nuk e besoi as e jema. Policia dje i arrestoi të 2 prindrit. Stuhia e mesnatës së djeshme ka shkaktuar dëme në Bregdet, veçanërisht në Shëngjin. Pushuesit janë dhe kanë konstatuar se makinat e tyre ishin dëmtuar nga sendet që fluturonin në ajër nga era e fortë. Në Shkodër, Burrel dhe Kruj janë këputur dhe linjat e energjisë. Sot u intervistuan prokurorët e tjerë kandidat për njësinë antikorupcion SPAK. Sot paraqitet edhe kreu i organit të akuzës së kryeqytetit Elisabeta Imera. Kjo njësi speciale pritet të bëhet funksionale shumë shpejt. Këtë proces po e ndjek gazetare Jona Anila Hoxha. Anila, të përshëndes, cilët ishin prokurorët që u intervistuan sot? Përshëndetje, Ilir. Sot u intervistuan 5 prokurorë që pretendojnë se janë ata njerëzit e duhur të drejtësisë që do të shkërmoqin korrupsionin dhe krimin e organizuar e do të jenë për rrjedhim prokurorët e prokurisë posaçme SPAK. Prokurorët që u intervistuan nga anëtarët e KLP-s në këtë sallë ku ne ndodhemi tani janë Dorina Bejko, Behar Dibra, Edvin Kondili, Elida Kaçkini dhe e fundit Elisabeta Imeraj. Por në fakt, Ilir, që nga e hëna kur ka nisur procesi i intervistimit, një nga etapat më të rëndësishme për zgjedhjen e të gjithë atyre që do të jenë prokurorët e nesërm të SPAK, ka patur pyetje standarde për të gjithë. Pyetje të cilat në fakt, sikurse është kuptuar, kanë lidhje për të evidentuar tek secili nga kandidatët se sa të vendosur dhe trima do të jenë ata në hetimin e korrupsionit në nivelet e larta apo dhe të krimit organizuar. Pyetja kryesore standarde drejtuar të 13 kandidatëve që janë intervistuar deri në ditën e sotme është: përse do të jesh prokurori SPAK? A je përgatitur për të përballuar kërcënimet dhe rreziqet që mund të vinë për shkak të këtij posti? Ka patur nga ata prokurorë të cilët i kanë qëndruar besnik referencës ligjore dhe kanë thënë se ata duan të jenë prokurorë sikurse janë të prokurisë SPAK për shkak sepse pozicioni i prokurorit me ndryshimet e reformës në drejtësi është më i fuqishëm dhe prokurori është i pavarur. Një pjesë e tjerëve në fakt kanë shpalosur akoma më tej vizionin e tyre se si do të jenë ata prokurorë të SPAK-ut, duke i lidhur me vendosmërinë e tyre për t'ju bindur ligjit dhe për të hetuar korrupsionin në të gjitha nivelet. Ka patur gjithashtu pyetje i lirë të natyrës personale, veçanërisht pyetje të drejtuara prokurorëve femra, që lidhen me prindërimin apo mëmsinë. A do t'ju pengoj juve fakti që jeni nëna të fëmijëve, hetimi i çështjeve të rëndësishme, dhe natyrisht secila nga këto prokurore, nga këto zonja janë përgjigjur të prera dhe të qarta të vendosura për të qenë pjesë e prokurorisë speciale SPAK. Në fakt, përveç këtyre pyetjeve që unë përmenda dhe që më tepër janë pyetje psikologjike, baza e intervistimit të kandidatëve për në SPAK është veçanërisht mënyra se si këta prokurorë kanë hetuar me metodat speciale apo dhe qasjen proaktive në hetime dhe në çështje që ata i kanë regjistruar si historitë më të bujshme të tyre, sikurse kishte pyetje konkrete ndaj prokurorit Behar Dibra, i cili u intervistua para ditën e sotme në lidhje me hetimin për incidentin në tregun agroushqimor në Elbasan, një ngjarje e cila bëri mjaft bujnë, në cilën u goditën edhe efektiv policie, e në të cilën Behar Dibra deklaroi se nuk ishte ndjerë i rrezikuar, çka ka konfirmuar në intervistimin përpara anëtarëve të KLP se ai ka treguar në një farë mënyrë tipare të një guzimtari dhe vendosmërim për të qenë pjesë e SPAK, apo dhe pyetje konkrete nga vëzhguesit ndërkombëtar të Obda dhe Uralius, sikurse ishin pyetjet e drejtuara zonjës Elisabeta Imeraj, e cila është kryeprokurore, aktualisht kryeprokurore e Tiranës, në lidhje me vështirësitë e hetimit, apo përse ajo kërkon të jetë prokurore e SPAK-ut, për sa kohë deri më tani ka qenë prokurore te krimet e rënda. Dhe në fakt zonja Elisabeta Imeraj e ka lidhur me risitë e reformës në drejtësi të gjithë këmbguljen e saj për të qenë në SPAK, por dhe me faktin se prokurorët e SPAK do të kenë një ekip mjaft të mirë, sikurse janë bashkëpunëtorët e Byros Kombëtare të Hetimit, e cila pritet sërish të ngrihet. Në përfundim të intervistimit, i cili do të mbyllet ditën e premte,
javën që vjen, antarët e KLP-s do të ulen sërish në këtë sallë ku unë gjendem dhe do të kryejnë pikëzimin e secilit prej kandidatëve, i cili do të shkallëzohet në kualifikimin lart, kualifikimin mesëm dhe kualifikimin ulët. Të gjithë ata do të marrin kualifikimin e lartë, do të konsiderohen si më të mirët, por dhe ata do të presin derisa të përfundojë vetingu për 12 kandidatë të tjerë të cilët nuk kanë dalë para vetingut. Dhe pyetja kryesore është se kur do të ngrihet SPAK-u? Kur do të jetë gati të funksionojë? Unë e thash Ilir, në fakt, tani gjithçka është një histori afatesh, të cilat ligji ka përcaktuar dhe të cilat unë kam përsëritur shpesh. Menjëherë sapo të përfundoj investimi që është një komponent i rëndësishëm, do të pritet vetingu, ka dy diskutime. E para është nëse SPAK-u do të ngrihet apo jo me një numër minimal. Por ligji në fakt është i qartë dhe thotë se SPAK-u nuk mund të ngrihet me më pak se 10 prokuror. Ne e dim që Këshilli i Lartë i Prokurorisë menjëherë pasi u konstitua, vendosi që SPAK-u të jetë me 15, pra me 15 prokuror të posaçëm. Ky është një vendim që duhet ta marrin antarët e KLP-s. Ne dim ndërkohë se nga vetingu janë konfirmuar në detyrë 10 prokuror, të cilët janë intervistuar ose do të intervistohen deri të premten. Por dy prej këtyre prokurorëve të konfirmuar në detyrë, që janë zonja Doni Kaprela dhe Besnik Muçi, nuk kanë marrë vendim konfirmimi në detyrë të formës së prerë. Çka do të thotë se antarët e KLP-s kanë pikpyetjet e tyre për këtë fakt nëse do ta ngrënë SPAK-un me numër minimal apo do duhet të presin edhe konfirmime të tjera në detyrë. Por ajo që është e sigurt, Ilir, është se pavarësisht faktit se në muajin qershor vetingu nisi me ritme shumë të shpejta apo edhe me prioritet kontrollin e kandidatëve për në SPAK, në fakt për ditët e fundit Komisioni i Pavarur i Kualifikimit nuk ka shpallur ende në agjendën e vet emra prokurorësh që kandidojnë për në SPAK në mënyrë që të përshpejtonte dhe mos të bllokonte procesin e verifikimit e mëtej dhe ngritjen e SPAK-ut. Kjo ka qenë shkaku në fakt që edhe KLP-ja i është drejtuar me 2 letra KPK-s duke kërkuar përshpejtimin edhe kontrollin e kandidatëve për në SPAK në mënyrë që ne të kemi një SPAK, por unë mund t'ju them në mënyrë të përafërt se ndoshta në SPAK-un mund ta kemi në muajin nëntor, Ilir. Anila, të falenderoj për këto informacionet të detajuara. Fiks fare denoncoi një histori tronditse, një 18 vjeçare rrëfeu dhe më pas dokumentoi me zë dhe figurin qesti në familje. Babai monstër abuzonte me të seksualisht prej 3 vjetësh dhe dhunonte që të mos tregonte. Vajza nuk e besoi as nëna e saj, e cila pasi dëgjoi dhe regjistrimet në telefon i kërkoi që t'i fshi dhe që kjo çështje të mbyllet. Në mbrëmje policia arrestoi të atin. Pësonte abuzime seksuale nga jati i saj. Fiks fare solli mbrëmjen e së martës një ngjarje tronditse, një inces brenda familjes, një baba që abuzon sistematikisht me vajzën e tij për 3 vite me radhë e për të mos mjaftuar vetëm kjo, babai e dhunonte të bien që ajo të mos tregonte. Vajza është dhunuar nga jati që në moshën 15 vjeçare dhe vetëm pas 3 vitesh mori kurajen ta denonconte atë. Fiks fare në investigimin e tij rrëfem për situata që kalojnë çdo kufi shoqëror. Gjithçka sipas vajzës kishte filluar në Gjermani, ku ajo së bashku me familjen e saj kishte shkuar si azilant. Ajo ishte vetëm 15 vjeçë dhe atje kishte njohur një djalë. Lidhja ishte marrëvesh edhe nga familjarët dhe një ditë ati e kishte ftuar të dilin të dy bashkë në shëtitje. Pak ditë më vonë ai më merr dhe më thotë, "Eja do të dalim dhe të presim flokët." Del, më çon diku edhe më thotë që do bësh me mua të njëjtin gjë si çfarë ke bërë me kosovarin. Ose do zgjedhësh jetën, ose do bësh të njëjtin gjë si ke bërë me kosovarin. Jati vazhdonte ta bënte sërish këtë gjë. Vëresë, për sot balët nuk e bëm sot. Ma mirë se uj të shkep së gjë. Basë më sëjkësh pa e mra pas e s'mune. A të gjuhë. Të gjuhë janë. Që halin tjere? A fundit herë të thonë. Për qaj kërkot fundit herë nuk e marrë vesh. A nuk den mama. Nësa për e mama që po. A nuk të den mama. A këtë e në që Shështu e ke nanta nuk të den mama. A ke goj me e thanë që të fjallë. Se nuk e ke boj herë, ke boj 700 herë, sa herë të ka dash të ke boj. Herë këna po, me që ta herë këna po, me së të Shumë me zarë, ti kishe naj si ke kap litarin, ke kap karikusën, një singjirë, kaj ti ke kapën, ke rafe e ke boj me zarë. Po 700 herë e ke boj, që dy në rrugë me ke boj. A ke si në rrugë me pra? A dhe për nesë në që telefon. A ke bosh ti në rrugë me? Shumë mirë, ti në rrugë, shë ke boj. A ke boj pra? A ke jetë për shpi? Vajza kishte bërë denoncimin më parë në polici, por një shok i të atit policie kishte njoftuar atë më parë dhe me anë të dhunës, ajo e kishte tërhequr kallëzimin.
Përveç përdhunimit nga jati, vajzësi duhet të përballet edhe me mohimin e së ëmës. Se nuk është modifikim. Është qabë. Ngropt huj më së Pak të sëtë e mrapa postë. Mrego, asë të mrapa, asë të 100 vjetë, asë të 500 vjetë. Muge për të pas për kravu. Por këtë radhë policia bëri arrestimin në akuzën e dhunës seksuale. Pavarësisht se në fiks fare nuk u tha asnjëherë se ku jetonte familja, policia e Kurbinit bëri të ditur në mbrëmje se kishte arrestuar shtetasin me inicialet SHI, 48 vjeçar banues në Kurbin. Policia që e njohur rastin nga emisioni investigativ fiks fare thotë se arrestimi 48 vjeçarit u bë pasi dyshohet të ketë konsumuar veprën penale të marrëdhënies seksuale me persona në gjini ose nën kujdestari, parashikuar nga neni 106 i kodit penal. Presidenti i Republikës Ilir Meta ka qenë më pak i drejt për drejt me mesazhet e tij këtë mëngjes nga Jahorina e Bosnjë-Hercegovinës. Kryetari i shtetit zgjodhi si personazh një qen Darkon për të përcjellë një mesazh duke thënë se do ta prezantojë me macën e tij, Sashën. Zakonisht ta presidenti macet dhe qenë nuk shkojnë mirë, por ky nuk është rasti. Pas mesazhit për kryeministin Edi Rama se të bësh not në det është më mirë se sa të notuarit në pishin, presidenti Ilir Meta ka zgjedhur të përcjellë një tjetër mesazh, kësaj here duke përdorur qenin Darko. Megjithëse disa mijëra kilometra larg Tiranës, nga Jahorina e Bosnjës, presidenti Meta nuk ndalet së menduari për Shqipërinë, ku spirala krizës politike duket se ja ka lënë vendin mesazheve të koduara përmes kafshëve. Ju përshëndes me Darkon, mikun tim më të rikthej nga Jahorina në Bosnjë mbas një shëtitje mjaft të këndshme. Përshëndes veçanti Sashën, macën tim e dashur, pasi ngjajnë shumë dhe shpresoj të takohen së shpejti. Thonë që macet me qenë nuk shkojnë, por ky nuk është rasti. Pas përkëdheljes së Darkos, presidenti vijoi agjendën e takimeve me homologun e Maqedonisë së Veriut, Stevo Pendarovski. Të dy vendet tona, thot presidenti Ilir Meta, duhet të bashkojnë përpjekjet për çeljen e negociatave për antarësim në tetor. Duhet të përfitojmë nga ky momentum mjaft pozitiv që ka krijuar marrëveshja Prespës, jo vetëm për Maqedoninë e Veriut, thekson presidenti Ilir Meta. Presidenti nuk ka harruar të përkujtojë mbushjen e plot 30 ditëve sot nga dekretimi datës së zgjedhjeve. Ndërkohë sot bëhet një muaj i shpërdoruar kot që nga dekreti për anullimin e zgjedhjeve të 30 qershorit, për arritjen e një zgjidhje gjithëpërfshirëse që forcon besueshmërinë e vendit për zgjedhje të lira dhe të ndershme. Presidenca gjithashtu publikoi edhe një foto të presidentit Meta në çarkësinë e Sarajevës me kampionën e botës Majlinda Këlmendi dhe ekipin e judos të Kosovës. Ish presidenti Petro Poroshenko dhe shefi NATO-s Jens Stoltenberg. Zoti Zaev u flet për marrëveshjen e Prespës, raportet me Rusinë, Bashkimin Evropian dhe NATO-n apo edhe me përshqetësimin për shkëmbimin e territoreve mes Kosovës dhe Serbisë. Yes. Good afternoon, dear Prime Minister. I'm happy to hear you. Kryeministri Maqedonas Zoran Zaev u kthye në viktim të dy humoristë rus, të cilët përmes telefonit i ishin prezantuar atij si ish presidenti i Ukrainës Petro Poroshenko dhe sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg. Një gjë e tillë bëri bujë të madhe në Shkup pasi Zaev në bisedë dëgjohej duke folur për gjëra të konsideruara si sekrete shtetërore, çka solli dhe reagimin e ashpër të opozitës maqedonase. Një nga pikat e prekura prej tij gjatë bashkëbisedimit është dhe çështja e Kosovës. Shefi ekzekutivit Maqedonas flet me shqetësim për ato që i përshkruan si përpjekje mes Kosovës dhe Serbisë për të shkëmbyer territore dhe këtu përmend një plan konkret. Serbia is very close with Russia. And okay, they have that kind of decision. Serbia është shumë e lidhur me Rusinë, normal që ata e kanë atë lloj raporti, por për momentin problemi është me Kosovën, mbase ju jeni ndjenit kësaj çështje. Zgjidhja që po diskutojnë është që në 10 komuna në pjesën veriore të Kosovës t'i jepen Serbisë dhe disa komuna në jug të Serbisë t'i jepen Kosovës. Ky është ndryshim kufish dhe nuk është i mundur sepse përtej vijave të reja të kufinjve të mundshme do të ketë ende serb e kosovar e kjo do të prodhonte vetëm luftra. Telefonatat janë kryer në fund të gushtit 2018 dhe në janar të 2019, por Zaevi nuk kishte kuptuar asgjë. Ai mësoi të vërtetën vetëm mbrëmjen e së hënës, kur dy humoristët, Vovan dhe Lexus, e publikuan bisedën telefonike në YouTube. Opozita e drejtuar nga VMRO-DPMNE-ja e quajti këtë një skandal serioz dhe kërkoi dorëheqjen e Zaevit e të ministrit të jashtëm Nikola Dimitrov. Kryeministri ka lënë të kuptohet se qeveria e tij do të shqyrtojë mundësinë e ndryshimit të protokolleve në lidhje me sigurinë e komunikimit dhe kundër përhapjes së dezinformimit.
Kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj reagoi pas publikimit bisedës telefonike të homologut të tij maqedono-verior që fliste për idenë e shkëmbimit të toreve mes Kosovës dhe Serbisë përmes Facebookut. Shefi ekzekutivit kosovar deklaroi se askush nuk do ta ndajë vendin e tij dhe se sovraniteti, integriteti dhe paprekshmëria e Kosovës do të mbrohet me çdo çmim. Të nderuar qytetarë të Republikës Kosovës, jemi bashkë dhe jemi të fortë, askush nuk do të na ndajë, thuhet në mesazhin e zotit Haradinaj. Ndërkohë edhe deputeti vetëvendosjes Recep Selimi u shpreh se deklaratat e Zoran Zaevit zbardhin më së miri të vërtetën që fshihej sipas tij në planin e fshehtë mes Hashim Thaçit dhe Aleksandr Vučićit. Ky rast tregon një të vërtetë të pastër që ndoshta s'do ta thoshin në publik, u shpreh ai. Opozita shqiptare ka përdorur kurthin rus ndaj Zoran Zaevit për t'i bërë akuza të reja kryeministrit Rama këtë herë se ai mbështet projektin e ndarjes Kosovës. Opozita shqiptare i konsideroi tronditse poimet e kryeministrit Maqedonas mbi ekzistencën e projektit për ndarjen e Kosovës. Një zëri PDLSI akuzuan kryeministrin Rama se mbështet një skenar kundër interesave kombëtare. Mos distancimi për asnjë moment i Edi Ramës nga ky projekt tregon që Rama dhe bashkëpunëtorët e tij vazhdojnë të këmbgulin në këtë drejtim. Ky është një lajm ogurzi për Kosovën, Shqipërinë, që tregon se fatet e kombit janë në duart e një grupi njerëzish të papërgjithshëm që për interesat dhe pushtetin e tyre personal janë gati të tregtojnë dhe të çbëjnë arritjet historike që kanë ardhur me sakrifica sublime. LSI kishte disa pyetje për Edi Ramën, përgjigjen e të cilave e mori nga aleati demokrat. Kush është ka shtyr dhe interesave të kujt i shërben kryeministri i Shqipërisë që përfshihet me veprimet dhe mosveprimet e tij në një projekt tillë kaq të rrezikshëm, me pasojë kaq të rënda për integritetin territorial të Kosovës, por me pasojë tepër të rënda për rajonin dhe mjaft më gjerë se kaq. Ky është një projekt që i shërben qarqeve të caktuara që janë të interesuara për çdo lloj skenario ogurzi, duke cënuar rënd interesat e Kosovës. Opozita kërkoi ndihmën e SBA-BE për mos lejimin e këtij projekti, i cili sipas saj jo vetëm shkon kundër interesave europian, por rrezikon edhe stabilitetin në rajon. Top Talk do të diskutoj sot me presidentin e Republikës Bujar Nishani, me të cilin do të flitet për aktualitetin politik që prek disa çështje brenda njëra tjetrës, sikurse është efekti që shkaktoi dekreti presidentit Meta për shfuqizimin e ditës së zgjedhjeve të 30 qershorit, marrëdhëniet e tij me mazhorancën që kërkon ta shkarkojë dhe krizën e pazgjidhur ende. Stuhia e mesnatës së djeshme ka shkaktuar dëme në Bregdet, veçanërisht në Shëngjin. Pushuesit janë zgjuar në mëngjes dhe kanë konstatuar se makinat e tyre ishin dëmtuar rënd nga sendet që fluturonin në ajër nga era e fortë. Për më shumë se 2 orë, Shëngjini është përfshirë nga një stuhi e fortë e cila ka shkaktuar dëme të shumta materiale. Shumë tenda lokalesh, xhama automjetesh, por edhe karrige e tavolina janë rrëzuar nga era e cila ka qenë e fortë. Një prej banorëve thotë se nuk e kanë parë ndonjëherë një stuhi të tillë. Në momentin që kanë stuhia ne ishim, domethënë, duke bërë përgatitjet për me mbyll tenda dhe gjanat biznesit tim. Jena trem shumë. Dëmet janë mua te makinat, përgjithësi pak te biznesi im, por shoqërisë s'ka pas dëme njerëz, kjo është më e rëndësishme. Ndërsa një pronar lokali ku dëmet kanë qenë të mëdha tregon se ishte pamundur të ndërhyje, sepse era e fortë merrte përpara gjithçka. Vazhdoi përgati 2 orë. Filloj me një shih të lehtë dhe pas gati një qerë ore që një furtunë shumë e madhe. Ne dolim kështu nëpër balkone, po ishte pamundur të dilej jashtë, sepse era e fortë filloi të merrte karrige, tavolina. Edhe njerëz nuk kishin në qarkullim. Në fakt edhe këto dëmet që ka bërë këtu, ne i dëgjuam si një kërcitje e fortë, po nuk mund të shifshe se s'delshe dot. Por kjo ka ndikuar edhe tek pushuesit. Kjo është pamja që të ofrohet në Bregdetin e Shëngjinit gjatë ditës së sotme. Më pak pushues, thuaj se të gjitha çadrat janë të mbyllura. Stuhia një natë më parë i friksoi dhe i largoi shumicën e pushuesve. Erat e forta dhe stuhia që përfshiu gjatë natës thuaj se të gjithë vendin ka dëmtuar disa linja tensionit mesëm duke shkaktuar defekte të ndryshme. Zonat më të prekura ku ka pasur edhe defekte janë Bureli, Kruja. Stuhia e fortë shoqëruar me shkarkesa elektrike rrëzoi pemë mbi përcjellësit elektrik duke i kputur roshe, po vijon punën në terren për riparimin e defekteve.
Kullat e vrojtimit që u ngritën në fund sezonit kaluar në gjithë plazhet e vendit si një detyrim ligjor vazhdojnë të mbeten bosh edhe pse një numër i pazakont plazhistësh kanë humbur jetën vetëm në qershor. Kolegja Kristi Gongo ka biseduar me plazhistë dhe trajnues të vrojtuesve të plazhit, të cilët thonë se vija mes jetës dhe vdekjes në këto raste ndahet nga vetëm pak sekonda diferencë me dhënien e ndihmës së parë. Kullat e vrojtimit, të cilat shërbejnë për sigurinë e pushuesve, ekzistojnë vetëm si objekt, pasi në to, siç e shikoni, nuk gjenden rojet bregdetare. Edhe pse në plazhin e Durrësit, vetëm një ditë më parë këtu ka ndërruar jetë një turist bosnjak i moshuar. Mosdashme janë vrojtuesit, pse me minuta luan rolin e vetë e ka. Dje ishte një rast, sa ishte sigurisht smundjen e kishte tillë me prej zemrës. Ja këtë gjatë se na ishëm këtu, vetëm një vozhgjec makines, nuk patë për cilje. Mos prekni dhe përdorni mjetet lundruese, shpëtuese apo pajisjet pranë kullës pa autorizimin e rojes bregdetare. Ka roje bregdetare këtu? Këtu unë kam shtëpinë tu, kam gjithë kohën që bëj plazh tu. Tu veç janë kabinat se njeri nuk kena pa as pajisje, as njerinte. Sigurt vetëm vetveten. Se sigurin nga tjertë nuk ka këtu. Këtu tjetë rëja me dilbi, shove që kontrolloj gjithë venin, tjetë me pajisje, a kupton, për në një mund këtë kabina, është kabina për këtë, me zonë venin, këshin mune i shadër të pakën. Ka pasur vrojtues? Ja, s'ka pas, kur gjoni. Këto temperaturat e larta i përballoni? Po, i përballojmë. Shoqen e kom që atje, aja sidomos nuk pa del heq, veç pa ka qef me nuj me nejtë. Masat për sigurinë e pushuesve që nuk janë zbatuar ende nga stacionet e plazhit, u kanë marrë jetën 7 personave këtë fillim sezonit turistik. Kjo problematik mbi menaxhimin e plazheve shqiptare është vëzhguar edhe nga kontrolli i lartë i shtetit. Ne nuk kemi një institucion që licencon dhe trajnon vrojtuesin e plazhit. Pavarësisht se kuadri rregullator e parashikon si detyrim që subjekti privat, në këtë rast stacioni plazhit, duhet ketë një kull vrojtimi dhe një vrojtues plazhi, nga situata në terren rezulton që kjo dispozicion ligjore është e pazbatueshme. Vëren gjithashtu raste ku vetë pronarët e subjekteve private si vrojtues plazhi. Hetimet penale për jetët e humbura në bregdetin shqiptar nuk duhet të mungojnë sipas auditimit të KLSH-s, dhe kjo bëhet e mundur me krijimin e një ligji specifik për plazhet. Duke marrë parasysh dhe bilancin tragjik që rezultojnë në vitin 2017 me rreth 30 pushues që humbën jetën në plazhet tona, ne kemi kërkuar ndërmarrjen e një së ndryshimesh duke filluar që nga miratimi i një ligji të posaçëm për plazhet. Ne jemi i vetmi vend në rajon dhe mesdhe që nuk kemi një ligj për plazhet. Nga ana tjetër kemi kërkuar që të hiqet si detyrim dhe si përgjegjësi stacioneve të plazhit punësimi i vrojtuesit të plazhit dhe ky detyrim tu përkas vetëm bashkive. Turistët e huaj që vizitojnë Vlorën në shumicë janë ukrainas, polak, çek apo rus. Ata kanë zbuluar bukuritë e Karaburunit dhe Sazanit dhe për këtë arsye anijet turistike nga porti i Vlorës janë gjithmonë plot. Edhe pse vendi ynë është përfshirë nga moti i keq për turistët që nisën në lundrim drejt brigjeve të Karaburunit dhe Sazanit, kjo është një ditë normale. Madje mungesa e rrezeve të diellit her pas here bën më të freskët udhëtimin. Mes dhjetra turistëve sot gjejmë edhe një vajzë që flet shqip. Unë jam Maria, jam në origjinë shqiptare nga Ukraina, dhe vi këtu. Unë punova në turiste nga qytetësia ndryshme, nga Rusia, Ukraina, Belorusia. Këtë sezonin ne kemi charter avioni të parë nga Moskov. I shpallur në vitin 2010, parku kombëtar detar Karaburun-Sazan është i vetmi i tillë në Shqipëri. Ai nuk ofron vetëm plazhe me ujë të mrekullueshëm, por edhe histori. I'm here from 20 minutes, but I think Ndodhem prej 20 minutash këtu, por mund ta them menjëherë se është vendi më i bukur që kam parë deri tani. It's my 4th time in Albania. Jam gujt turistësh. Kjo është udhëtimi i 4 në Shqipëri dhe mund t'ju them se Sazani është vendi më i bukur që kam vizituar. Këtë vit që prej muajit prill mbi 5800 turistë nga Polonia, Republika Çeke, Bielorusia dhe Rusia kanë lundruar nga porti i Vlorës drejt Karaburunit. I'm from in Russia, Moscow. Jam nga Moska. U them rusëve bielorus e janë në Shqipëri.
është shumë bukur. Nice country. Pas viteve 90, bregu i liçenit të Shkodrës në zonën e Shirokës pothuajse u braktis nga pushuesit. Arsyeja ishte mungesa e rrugës, por ndërtimi një zone pedonale ka kthyer atje pushuesit dhe admiruesit e sporteve. Le të ndjekim Klodian Zhivani. Për vetëm pak minuta larg qendrës së qytetit, shkodranët kanë mundësinë të shijojnë bukuritë e rralla natyrore që të ofron liçeni i Shkodrës më i madhi në Ballkan. Gjatë verës kur temperaturat janë të larta, brigjet e këtij liçeni në Shirokë dhe në Zogaj janë një mundësi e mirë dhe pa shpenzime për të bërë plazh. Ka në shumë, ka me të virgjë si ka kanë. Nuk është bën investimi malto. I love it. I think it's like a beautiful nature. E dua shumë. Është një natyrë e bukur për të eksploruar me biçikletë, por edhe për të bërë plazh. Do t'ju sugjeroj miqve të mi në Spanjë, pasi ne nuk kemi shumë informacione atje rreth Shqipërisë. Tash 20 vjet rresht e frekuentojnë këtë vend. Për qetësi, ajri është shumë i pastër. Është i frekuentueshëm sa është pa shpenzime të mëdha. Pas viteve 90, brigjet e liçenit të Shkodrës pothuajse u braktisën për shkak të mungesës së infrastrukturës, por vitet e fundit pas ndërtimit të pedonales, kësaj zone ju rikthye gjallëria. Çdo ditë qytetarët të Shkodrës shijojnë ajrin e pastër në mbrëmje, duke vrapuar, duke lëvizur me biçikletë, por edhe duke peshkuar. Duken që sofron shumë pista, domethënë shumë vende vrapimit, është vetëm një vend që është më i përshtatshëm, domethënë edhe bregu i liçenit ndihmon shumë. Një relaks gjatë rrugës bregut ujit qeci. Po ka një freski më të madhe këtij. Liçeni i shpallur edhe si zonë mbrojtur Ramsar është i pasur dhe në faun ku rreth 70% e llojeve të shpendëve të Shqipërisë ndodhen në liçenin e Shkodrës. Në Deçan të Kosovës ndodhet një fshat ku turistët shkojnë sepse u duket sikur koha ka ndaluar. Fjetja në kullat prej gurit të Drenocit i bën të ndihen sikur shkojnë pas në kohë. Alberta Ashani na sjell reportazhin nga ky fshat. Përtej civilizimit dhe objekteve moderne, rruga Selmon Dukaj të çon drejt një ambienti të vjetër historik. Rrugë të shtruara me kaldërm, shtëpi e mure të ndërtuara prej guri, pasqyrojnë stilin tipik shqiptar të shekullit 18. Qetësia që të ofron mjedisi përmes zërave të natyrës e bën mjaft tërheqës për turistët fshatin Drenoc, që gjendet në pjesën jug perëndimore të komunës së Deçanit. We want to spend the night in one to see how is the experience. Dëgjuan për Drenocin në guidat online kur po kërkonin për majën e Gjeravicës, sepse ne do të ngjitemi atje, pam kullat e famshme dhe do të kalojmë natën në njërin prej tyre që të shohim si do të jetë eksperienca. Nëse doni të shikoni si kanë jetuar njerëzit para 100 vjetësh, më së miri është të vini këtu. Në këtë fshat ndihem sikur kam udhëtuar pas në kohë. Më duket fshat qindra vjeçar dhe është e pabesueshme për mua si njerëzit kanë jetuar këtu. Pasi unë kam lindur në kohën e teknologjisë, internetit, Facebookut dhe s'mund ta imagjinoj. I can't imagine how people live in Kosovo. Unë dua të them që e bukura e Kosovës është tek siguria e lartë për të ardhur këtu dhe për ta vizituar së bashku me familjen. Njerëzit janë shumë miqësorë. Në krye të fshatit gjendet kulla më e madhe ajo e mazrekajve. Orendit e kësaj bujtine si dhe gjithë të tjerave vazhdojnë të jenë autentike të asaj kohe. Ma shumë të velen për shtypje dhomat që janë të marume edhe ushqimi tradicional. Veç ushqimi tradicional për të vojmë të. Për shembull flinja, pite, leqenika, misharez, kos, djath, sallat, turshi, gjithë ato i kemë. Gjersa ndjek rrugën e fshatit mes mureve që nuk të lën të shohësh para, pa prit mas kureshtjen tashuan pamja Alpeve shqiptare të mbuluara ende nga mjegulla e mëngjesit. Alberta Ashani, Top Channel, Deçan. Në qytetin Studenti ka përfunduar rikonstruksioni 9 ndërtesave në cilat strehojnë studentët që ndjekin universitetet e kryeqytetit. Godinat e qytetit Studenti po rikonstruktohen njëra pas tjetrës. Sapo kanë përfunduar punimet në godinën 9 dhe 10 ku strehohen 600 vajza. Shumë entuziast sot kur shikoj se si shumë nga kantierët që ne filluam qytetin Studenti kanë filluar dhe të po mbyllen. Konvikti 9 dhe 10 tani që bëjt llogarin me 200 dhoma është më i madh se sa hoteli më i madh në Tiranë.
Kështu që të bësh një rekonstruksion që shumicës hoteleve i merr 1-2 vjet në 1-2 muaj është realisht një arritje e jashtëzakonshme. Kështu që dua të të falenderoj që i kanë dhënë punës ke koka dhe të gjithë atyre që kanë kontribuar që ai skepticizmi ditëve të para që kryeministri, kryetari i bashkisë dan premtimin do i bëjmë brenda verës si do bëhen gjithë këto konvikte, tani është shuar dhe secili që e di ku janë konviktet qytetin studentit, mjafton vetëm të bëjë një xhiro edhe të zbuloj se si është mbajtur fjala në çdo pikë të kontratës për paktin me universitetin. Velia u shpreh edhe për situatën e zhurmshme politike në vend. E një nga gjërat që më shqetëson më shumë me gjithë të tollovinë, me protestat e me sherret, është se ka një grup vogël politikanësh që duan ta çojnë gjithë vëmendjen e miletit të ke hallet e tyre. Ndërkohë që sforca jonë është ta çojmë të gjithë vëmendjen, energjinë, financat tona, gjithë përkushtimin ke hallet e njerëzve. Edhe në rastin konkret ke hallet e studentëve. Pra që ka të bëjë me dushet, ka të bëjë me higjienën e tyre, ka të bëjë me kushtet në konviktet, ka të bëjë me kampusin e ri, dhe unë besoj që këtu ka dy lëvizje paralele. Një që thot merruni me hallin tim dhe një tjetër që thot hajde merremi me hallet reale të njerëzve. Unë besoj që do fitoj kjo lëvizja e dytë. Kryetari i bashkisë u kërkoi studentëve që të regjistrohen në gjendje civile në zonat ku jetojnë. Vlen kjo edhe për studentët të cilët marrin banesa me qira, në mënyrë që sipas tij të shpërndahen shërbimet dhe investimet e bashkisë në bazë të numrit të komunitetit. Ambasadori britanik në Shtetet e Bashkuara ta dorëheqen pasi dokumentat e tij diplomatike u bën publike. Ai komentonte negativisht administratën e Donald Trumpit. Presidenti e cilësoi ambasadorin si një budalla të krisur. Ambasadori britanik në Shtetet e Bashkuara i përfshirë në grindjen me presidentin amerikan Donald Trump ka dhënë dorëheqjen. Kim Darroch largohet vetëm disa ditë pasi dolën në publik dokumentet e tij diplomatike ku kritikohej ashpër shefi i shtëpisë së bardhë. Trump i kaloi menjëherë në ofensiv, duke cilësuar Darroch budalla dhe të krisur, pasi në dokumentet e klasifikuara të ambasadorit, administrata e presidentit amerikan cilësohej si e paaftë. Mandati i tij do të përfundonte në fund të këtij viti, por Darroch vendosi të bënte mënjan, sepse beson që në rrethanat e tanishme është e drejtë të lejohet emërimi një ambasadori të ri. Kryeministrja Theresa May shprehu keqardhje për këtë dorëheqje. Britania po përpiqej të hënën të gjente burimin e rrjedhjes së informacionit të kablogramave diplomatike nga Washingtoni, në të cilat Trump përshkruhet si i paaftë, i pasigur dhe jo kompetent, ndërsa administrata e tij si jo funksionale. Zbulimi i këtyre vlerësimeve negative e vendosi në një pozitë të vështirë Londrën, aleate të vjetër dhe shumë të afërt të Shteteve të Bashkuara. Në etapën e 4 të turit të Francës, fitue